Zonja e zotrim mirëmbrëma, ky është edicioni qendror I lajmeve këtu në Top Channel kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Dy vëllezër Edmond dhe Valentin Zefi dhe Alda Zefi, bashkëshortja shtatzën e njërit prej tyre, humbën jetën sot në Torovic kur një masiv shkëmbor u shkëput dhe zuri poshtë automjetin me të cilin udhëtonin. Mjeti po lëvizte në rrugën Torovic Malecaj, shkëmbi është shkëputur pasi gjatë natës ka patur rreshë shiu të brullshme. 9 persona humbën jetën nga stuhia Xavier, e cila ka erëra me fuqinë e një uragani. Shkak I vdekjeve ishte rrëzimi I pemëve. Moti keq goditi disa vende europiane. Ndërkohë në veri dhe verilindje të Shqipërisë pati rreshje dëbore dhe për shkak të saj në rrugën e kombit ndodhen aksidente. Në Kukës 2 persona humbën jetën dhe 1/3 është në gjendje kritike kur mjeti doli nga rruga në fshatin Nimc. Enea Bekteshi pranoi në gjykatën e krimeve të rënda se kishte qenë ai në drejtimin e mjetit Audi që goditi makinën e drejtuesit të policisë në Elbasan më 18 shtator. Ai tha se makinën e kishte marrë pa leje nga Petricela dhe nxitonte ta kthente dhe si ishte trembur nga krismat e armëve. Gjykata e la atë në burg. Mirëmbrëma të gjithëve, më tej në këtë edicion do të ndiqni. Kryeministri Rama tregoi sot 33 zëvendës ministrat e rinj duke zbuluar kështu qeverinë PS+. Po sot gramozruqi dhe adoreqen nga posti I kryetarit Asamblesë Socialiste për shkak të detyrës si krye parlamentar. Në fund të mbledhjes së Asamblesë, krye socialisti Rama tha se këtë detyrë do e marrë Tauland Balla. Paketa e re fiskale pritet të ndryshojë mënyrën e taksimit mbi banesa. Taksat për shtëpinë e parë nuk do të kenë ndryshim të madh, por pronarët e apartamenteve të dyta dhe të treta do detyrohen të paguajnë taksa të larta. FMN e cilëson Shqipërinë si vendin që mbledh shumë pak të ardhura nga taksat e pronës. Tetori është muaj për sensibilizimin e vajzave dhe grave për kancerin e gjirit. Një nga ato që ka fituar këtë betejë është edhe një infermiere në Elbasan. Kur u diagnostikua, ajo nuk ishte bërë asnjë kontroll edhe pse mbante të veshur bluzën e bardhë. Por sot, një dekadë pasi e ka mundur sëmundjen, ka një apel për të gjitha vajzat dhe gratë e prekura. Dy vëllezër Edmond dhe Valentin Zefi dhe Alda Zefi, bashkëshortja shtatzën e njërit prej tyre, humbën jetën sot në Torovic kur një masiv shkëmbor u shkëput dhe zuri poshtë automjetin me të cilin udhëtonin. Mjeti po lëvizte në rrugën Torovic Malecaj. Shkëmbi është shkëputur pasi gjatë natës ka patur rreshë shiu të vrullshme pas një periudhe të gjatë thatësire. Dy vëllezër dhe bashkëshortja shtatzën e njërit prej tyre humbën jetën në mënyrë tragjike pas ditën e së shtunës kur një masiv shkëmbor rambi makinën me cilën po udhëtonin pranë Torovicës në Lezhë. Valentin, Edmond dhe bashkëshortja e tij Alda Zefi nga fshati Balldren ishin nisur drejt Torovicës ku do të merrnin pjesë në një festë në familjen e nuses, por në rrugën Torovic Malecaj mbi Land Roverin e tyre ra masivi që u shem nga mali, duke shtypur në vend automjetin dhe pa I lënë asnjë mundësi për shpëtim. Kamera mund të na ndihmojë në këto momente për të parë edhe trajektoren që ka përshkuar ky masiv shkëmbor. Në fakt, duke e parë pikërisht në këtë ambient është e pabesueshme të kuptosh se ku është shkëputur, por duke e parë pikërisht nga ky vend dhe gjurmën që guri ka lënë në pjesën malore, arrin të kuptosh edhe mënyrën se si ka rënë ai mbi automjetin tip Foristrand. Trupat e pajet u nxorën nga makina dhe u dërguan në morgun e Lezhës. Nuk lutem na ndihmoni. Prokuroria e qytetit nisi hetimet për shkaqet e shembjes së masivit, e cila ndodhi pas një nate me rreshje të dendura shiu në një zonë ku mbizotronte thatësira prej muajsh. Në rrugën e fshatit Torovic ndodhet gazetari ynë Eni Ferati. Eni, mirëmbrëma. Ti aty ke patur mundësi të flasësh me ekspertët e policisë që po hetojnë për tragjedinë. Përse ka ndodhur shembja? Atëherë lindë këtu në vendngjarje sapo janë larguar forcat e policisë dhe forcat zjarrfikse të Lezhës. Duhet theksuar fakti se këtu ka qenë I pranishëm vetë drejtori I policisë rrugori Mitat Tola, si dhe drejtori I përgjithshëm I forcave zjarrfikse. Ato kanë zhvilluar një hetim paraprak le të themi për këtë ngjarje të rëndë, nga ku ka rezultuar se një gur I madh, një masiv shkëmbor me peshë 2 ton,
është shkëputur nga kodra prej 200 metrash duke u përplasur në rrugën e fshatit që kalon këtu. Nga analiza paraprake rezulton se tragedia mund të ishte edhe më e madhe, për shkak sepse vetëm 10 metra larg automjetit ku thonin dy vëllezër dhe bashkëshortja e njërit për tyre, po lëvizte edhe një autobus ku ndodheshin më shumë se 20 persona banor të Torovicës dhe fshatrave për rreth. Nga analiza paraprake dyshohet dhe nga dëshmitë e vetë banorëve të fshatit dhe dëshmitarëve të ngjarjes, të cilët thonë se ky nuk është rasti i parë ku gur të mëdhenj të këtyre përmasave apo masive të tjerë shkëmbor shkëputen dhe bien her pas here në këtë rrugë. Por këtë pasdite një rast i ngjashëm përfundoi tragjikisht. Forcat e policisë në bashkëpunim me zjarfikset ka vendosur që duke filluar që nga dita e nesërme për shkak të fillimit të sezonit të shirave të zhvillohet një kontroll i kësaj zone për sa i përket këtyre masive shkëmbore dhe të bëhet ç'është e mundur që të evitohen të tilla ngjarje. Eni Ferati, të falenderoj për të gjitha informacionet. Ulja e menjëhershme ka sjell reshje shiu në të gjithë vendin dhe në veri e verilindje ka patur reshje dëbore. Situata u bë problematike gjatë natës në rrugën e Kombit, ku dëbora mbuloi shumë shpejt një pjesë të mirë të rrugës rreth tunelit Kalimashit. Përpasoj ka ndodhur edhe disa aksidente. Një mjet doli nga rruga në fshatin Nimsh e përpasoj humbi jetën drejtuesi 45 vjeçar dhe pasagjeri i tij 50 vjeç. Pasagjeri tjetër është në gjendje të rëndë. Probleme ka edhe në rrugët e tjera kombëtare, Kukës Shishtavec, Kukës Peshkopi, Kukës Kalimash, rruga e vjetër në zonën e Malziut. Reshje dëbore ka edhe në Novosej, Shishtavec, Borje, Topojan, Bushtric e Grykçaj. Raportohet se probleme me lëvizjen e mjeteve kishte edhe në Has, Tropoj, disa zona të Dibrës dhe në Puk në zonën e qarkut të Shkodër. Sinoptikanët thonë se moti do përmirësohet në vazhdim, por temperaturat do qëndrojnë më të ulta. Termometri ka zbritur mesatarisht 10 gradë Celsius në të gjithë territorin e vendit, duke zbritur edhe nën zero në zonat veriore, çka ka sjellë dhe reshje dëbore. Pas mesnatës deri në këtë moment ka patur një rënje drastike të temperaturave, ku duke kaluar nga vlera 10-12 gradë në zonat malore, pra mëngjesin e të premtes, kemi kaluar sot në vlera të 0 apo minus 1 gradë Celsius, ndërkohë që reshjet pas mesnatës ka patur reshje dëbore, kjo kryesisht në zonat veriore dhe veri lindore. Nata që lan pas u shoqërua edhe me reshje shiu deri në Rebeshe, ku në vetëm 6 orë Tirana regjistroi 40 mm shi, ndërkohë që temperaturat kanë vijuar të zbresin edhe gjatë mesditës së të shtunës. Por me sa duket, ky ishte një dimër i vogël në mes të vjeshtës, pasi është parashikuar të zgjas vetëm 3 ditë. Meteorologët parashikojnë përmirësim të motit duke nisur nga mesdita e së dielës dhe kthim të temperaturave normale për tetorin për javën që vjen. Presim një përmirësim të kushteve, presim një rikthim të vlerave termike normale për muajin tetor, pasi që nga e hëna, në fakt edhe mesdita e së dielës do ketë një rritje të lehtë, por që nga e hëna dhe në vijim e martë e mërkura sillin rritje me nga 1-2 gradë të temperaturave në të dy vlerat ekstremale të ditës, si në mëngjes ashtu dhe në mesditë. Një aksident ndodhi mesditën e së shtunës pranë malit të Robit. Udhëtarët kanë dërguar në rubrikën Ti raporton në Top Channel fotot e automjetit Suzuki të përmbysur në autostradë. Fatmirësisht drejtuese e automjetit dhe pasagerja e saj nuk kanë pësuar lëndime sepse ishin të lidhura me rip sigurimi. Shkak për aksidentin është bërë shpejtësia në rrugë ndaj drejtuese, punonjëse e drejtorisë të transportit në Fier është gjobitur për shkelje të normave në rrugë. 9 persona humbën jetën nga stuhia Xavier, e cila ka erra me fuqinë e një uragani. Shkak i vdekjeve ishte rrëzimi i pemëve. Moti i keq goditi disa vende europiane, përfshi edhe Ballkanin dhe veçanërisht Kosovën dhe Maqedoninë. Rishjet befasishme dëbore kanë çuditur mëngjesin e së shtunës banorët e Prishtinës, të cilët ishin paralajmëruar për ulje të temperaturave në fundjavë, por nuk prisnin të zgjoheshin me një pamje të tillë, të konsideruar mjaft të rrallë për muajin tetor. Në disa zona rurale të Kosovës rishjet kanë qenë më të dendura, ndërsa në kryeqytet bora ka rënë me intensitet më të ulët. Në Maqedoni gjithashtu u shënua dëbora e parë e sezonit. Malësia e sharrit ishte zbardhur krejtësisht në mëngjes, e gjatë ditës parashikohen reshje sidomos në pjesën veriore dhe ato perëndimore të vendit, si pasojë e ndikimit të një fronti të ftohtë. Kjo situatë në rajon vjen në kohën kur Europa veriore bën llogarit me Xavierin,
Stuhia me era të fuqisë uraganit që ka shkaktuar 9 vdekur, ka rrëzuar pemë e ka krijuar kaos të trafikut. 7 prej viktimave janë në Gjermani e 2 të tjerë në Poloni, ku me 10 banesa kanë mbetur pa energji elektrike për shkak të rënies së pemëve mbi linjat e tensionit të lartë. Trungjet e rrëzuar konsiderohen në pjesën më të madhe të rasteve shkaktarët e vdekjeve të shënuara deri më tani në veriun e kontinentit të vjetër. Në Gjermani erat mbërritën shpejtësinë 115 km/h. Për shkak të stuhis, një tren u evakua në kufirin e Gjermanisë dhe Hollandës dhe 400 udhëtarët në bordin e tij u dërgua në palestrën e një gjimnazi të zonës. Ekspertët thonë se stuhia tani po lëviz drejt Rusisë. Autoritetet amerikane e dhanë alarmin në Louisiana, Mississippi dhe Alabama për shkak se uragani Nate po rrit fuqinë. Edhe në disa zona të Floridas janë bërë evakuime të zonave të banuara. Gjendja e emergjencës u shpall në 4 shtete jugore amerikane, ndërsa uragani Nate po merr fuqi në rrugën e tij drejt bregut të gjirit të Meksikës. Louisiana, Mississippi, Alabama dhe në disa zona të Floridës u dha alarmi për uraganin dhe gjithashtu urdhëruan mjaft evakuime. Masat prekin edhe disa pjesë të qytetit të New Orleans, i cili u shkatërrua 12 vjet më parë nga uragani Katrina. Autoritetet amerikane thanë se po merren të gjitha masat për të përballur me stuhin, dhe përvoja e shkuar me këto fenomene natyrore bën që të mos ketë vend për panik. Nate filloi si stuhi tropikale, aktualisht është uragani kategorisë së parë dhe pritet të godasë Bregdetin amerikan si stuhi e kategorisë së dytë. Nate nuk është aq i fortë sa para ardhësit e tij Irma dhe Maria, por sidoqoftë do të sjellë era të fuqishme, rreshje të dendura dhe batica të forta. Veç masave në tokë, masa po merren edhe në det, ku kompanitë e naftës po evakuojnë punojësit e tyre nga platformat naftënxjerrëse në gjirin e Meksikës. Para se t'i drejtojë Shteteve të Bashkuara, uragani Nate vrau 25 persona në Nicaragua, Costa Rica dhe Honduras, vende që i goditi në formën e një stuhie tropikale. Në Amerikën Qendrore Nate solli rreshje të dendura, rrëshqitje dheu dhe përmbytje që bllokuan rrugët, shkatëruan ura e shtëpi, duke lënë me mira pa energji elektrike, ujë të pishëm dhe stre. Ky është Top Channel. Një shqiptar, identiteti të cilit nuk bëhet i ditur, është arrestuar në Malajzi në akuzën e terrorizmit. Ai është një nga 9 arrestuarit në këtë vend nga aksioni i policisë për terrorizmin. Policia e Malajzis sqaron se shqiptari ishte ftuar si lektor në një universitet publik. 8 persona të akuzuar për terrorizëm u arrestuan në Kuala Lumpur të Malajzis, ndërsa pjesë e grupit është edhe një 35 vjeçar shqiptar. Mediat lokale raportojnë se grupi është i përbërë nga 4 malajzian, 3 filipinas dhe shtetasi shqiptar, identiteti të cilit nuk bëhet i ditur. Megjithatë, policia malajziane ka shpërndar një foto të tij gjatë shoqërimit me pranga në duar. Operacionet për arrestimin e tyre u bën në 3 qytete të ndryshme të vendit. Një zyrtar i policisë u tha mediave se arrestimet u bën pas pjesëmarrjes së 7 personave të ndaluar në një seri sulmesh gjatë muajit të kaluar, ndërsa operacioni i dytë i zhvilluar më 1 tetor çoi në arrestimin e 35 vjeçarit shqiptar, që kishte shkuar në Malajzi si i ftuar i një universiteti publik atje për të ligjëruar. Sipas policisë, shtetasi shqiptar luante një rol drejtues në grupin e të arrestuarve dhe detyra e tij ka qenë të mbante lidhjet me Shtetin Islamik. Krahas lidhjeve me ISIS-in, policia thotë se grupi vepronte edhe për të bërë rekrutime për organizatën terroriste Al-Qaida. Zyrtarët thonë se ata kishin planifikuar sulme në Tempuj, Kisha dhe Xhami për të shkaktuar konflikte midis grupeve të ndryshme fetare. Policia e Durrësit arrestoi një tutor i cili shfrytëzonte femra për prostitucion dhe shpërndante kokainë në lokalet e natës. Hektor Psatha u vu në pranga pas një hetimi 6 mujor me metoda speciale në kuadër të operacionit të koduar Postieri. 38 vjeçari shfrytëzonte femra për prostitucion kundrejt pagesës prej 50 eurosh, ndërsa kokainën e shpërndante në lokalet e natës në zonën e plazhit. Psathës ju sekuestruan 22 doza kokainë, ndërsa ai rezulton edhe person me precedent penal të mëparshëm në fushën e veprave penale kundër pronës. Enea Bekteshi pranoi në gjykatën e krimeve të rënda se kishte qenë ai në drejtimin e mjetit Audi që goditi makinën e drejtuesit të policisë në Elbasan më 18 shtator. Ai tha se makinën e kishte marrë pa leje nga Petricella dhe nxitonte ta kthente dhe se ishte trembur nga krismat e armëve. Gjykata e la atë në burg. Enea Bekteshi mori përsipër autorsinë dhe gjithashtu drejtimin e mjetit Audi që goditi automjetin e policisë
mbrëmjen e 18 shtatorit në hyrje të tregut agro-ushqimor në Elbasan. 31 vjeçari e konsideroi ngjarjen një aksident, pasi sipas tij nuk kishte në plan të godiste policin. Nuk i njoha që ishin policia, tha Bekteshi. E kisha marrë Audin pa lejen e pronarit Petriçela dhe ika nga vendngjarja sepse u tremba. Dëgjova të shtëna armësh dhe pash një pistolet pranë xhamit, rrëfeu i dyshuari, edhe u largova nga frika. Me këtë përshkrim Miriu kundërshtoi versionin e prokurorisë, e cila kërkoi arrest me burg pasi e dyshon se me goditjen e makinës së policisë, ai ka kryer veprën e vrasjes së punonjësve të policisë të mbetur në tentativë. Iriu akuzoi policinë se nga të shtëna do të ishte vrarë nëse mjeti që ai drejtonte nuk do të ishte i blinduar. Për akuzën tjetër atë të prodhimit dhe mbajtjes së lëndëve narkotike. Enea Bekteshi u justifikua duke i treguar gjykatës se është përdorues droge prej 12 vitesh dhe se 16 gramët e hashashit që u gjetën në momentin e ndalimit i kishte për përdorim vetjak. Prokurori Behar Dibra tha se aksioni i policisë në Elbasan nisi pas telefonatës së shtetasit Sokol T, i cili ka njoftuar se nga 2 mjete, një Audi dhe një Range Rover ishte kërcënuar për jetën në afërsitë të tunelit. Gjykata rrëzoi kërkesën e mbrojtjes që kërkoi lirimin e Enea Bekteshit, duke vendosur arrest me burg për të, si dhe për të bashkëarrestuarin tjetër, shtetasin Alex Pupleku, që është hunati i 31 vjeçarit. Ai dyshohet për përkrajet e autorit të krimit dhe mbajtje të armëve të ftohta, pasi gjatë kontrolleve në banesë ju gjete fshehur në dollap një bajonet. Kryeministri Rama tregoi sot 33 zëvendës ministrat e rinj duke zbuluar kështu qeverinë PS+, po sot Gramoz Ruçi dha dorëheqjen nga posti i kryetarit të Asamblesë Socialiste për shkak të detyrës si kryeparlamentar. Në fund të mbledhjes së Asamblesë, kryesocialisti Rama tha se këtë detyrë do e marrë Tauland Ball. Partia Socialiste mlodhi të shtunën në Asamblenë Kombëtare. Takimi nisi me dorëheqjen e Gramoz Ruçit nga posti i sekretarit i përgjithshëm, post në të cilin u caktua Tauland Balla. Të gjithë ministrat bën një përmbledhje të objektivave 100 ditor të dikastereve të tyre, ndërsa Samir Tahiri dhe Bashkim Fino paraqitën raportet për bashkëqeverisje me qytetarët dhe procesin zgjedhor në parti. Më pas ishte radha e kryeministrit Edi Rama. Quajtja e psis për skrap do marrë 4 vjet, por fillimi i procesit është ndërkohë këtu i nisur dhe ky proces do vazhdoj edhe aty ku është llumi më i madh në Republikën e Shqipërisë, në burgje dhe në hipoteka. Një tjetër zonë e llumit që ne duhet zona e shërbimeve për fermerët. Sporteret unike të fermerëve më në fund do bën realitet në 100 ditë dhe brenda 300 ditëve në të gjitha zonat e Shqipërisë. Një sporter unik për gjitha shërbimet ndaj fermerëve. Drejtoritë e bujqësisë do shkrihen. Edi Rama tregoi 33 zëvendës ministra të cilët do të jenë pjesë e qeverisë. Pjesa më e madhe e tyre vijnë nga jashtë Partisë Socialiste dhe janë emra jo të njohur në publik, por siç shpjegoi kryeministri Rama, specialist në sektorit e tyre. Ata mund të thuhet se janë tashmë pjesë e PS+, një strukturë ideuar nga vetë kryesocialisti Rama. Për herë të parë, qeveria e Shqipërisë do të ketë në përbërje të saj dhe 2 zëvendës ministra nga Kosova, respektivisht në Ministrinë e Mjedisit dhe Turizmit dhe në Ministrinë e Kulturës. Paketa e re fiskale pritet të ndryshojë mënyrën e taksimit mbi banesat. Taksat për shtëpinë e parë nuk do kenë ndryshim të madh, por pronarët e apartamenteve të dyta dhe të treta do detyrohen të paguajnë taksa të larta. Fondi Monetar Ndërkombëtar e cilëson Shqipërinë si vendin që mbledh shumë pak të ardhura nga taksat e pronës. Veç përfshirjes së biznesit të vogël në skemën e tatimit mbi vlerën e shtuar, paketa e re fiskale sjell dhe një tjetër ndryshim të rëndësishëm që lidhet me taksimin e pronës. Sipas variantit paraprak të paketës, taksa e pronës nuk do të jetë më fikse mbi sipërfaqen siç është aktualisht, por do të bazohet mbi vlerën e pronës sipas çmimeve referencë që përcakton qeveria. Por pavarësisht ndryshimit të formulës, barra e taksës për shtëpitë e para pritet të mos rritet, por të mbetet në nivele të njëjta me taksën që paguhet aktualisht. Por për shtëpitë e dyta dhe të treta, taksa do të rritet. Sipas variantit që po diskutohet, familjet që kanë më shumë se një apartament do detyrohen të deklarojnë shtëpinë e parë. Ajo do taksohet me taksë të ulët, ndërsa apartamentet e dyta apo të treta dhe më tej do të kenë një taksë më të rënduar. Masa se sa do të jetë taksa për shtëpitë e tjera veç asaj të parës është ende duke u diskutuar, por e sigurt është se ajo do të rritet. Prej disa vitesh, Ministria e Financave ka punuar për ndërtimin e kadastrës fiskale, e cila do të regjistrojë të gjithë inventarin e pronave të patundshme sipas vlerës së tyre. Kjo kadastër do të jetë dhe baza e taksimit për pronat. Sipas Fondit Monetar Ndërkombëtar, Shqipëria është një nga vendet që mbledh më pak të ardhura nga taksat e pronës. Ngritja e kadastrës fiskale dhe ndryshimi i sistemit të taksimit ka qenë një nga kërkesat më të përsëritura që fondi ka bërë ndaj qeverisë në 3 vitet e shkuara.
Bashkia e Tiranës përfundoi ndërtimin e rrugës së re në Pez Helmës. Velia i tha se kjo rrugë e re depërton në lagjet dhe fshatrat e gjithë zonës dhe i lidh ato me rrugën kryesore. Bashkia e Tiranës do i orientoj investimet e ardhshme në zonat rurale duke u ndalur fillimisht tek qendrat e fshatrave, për të cilat ka nisur tani më një plan konkret. Plani është që të vazhdojmë siç kemi filluar këtë vit me buqeta investimesh, pra me grupe rrugësh dhe me qendrat e fshatrave. Eksperimentet që kemi bërë deri tani na kanë rezultuar të suksesshme. Me të njëjtën mënyrë se si investuam zallherë ku u bë një buqet rrugësh apo siç u investua në Krap, siç u investua në Petrele dhe në Qeha, ne të vazhdojmë dhe me fshatrat jugor të Tiranës. Qëllimi i investimeve të tilla është afrimi i fermerëve të zonave rurale me tregjet, duke i sjellë kështu përfitim çdo kujt që jeton dhe punon në fshat. Kjo rrugë është një gjë konkrete, thertori është një gjë konkrete, tregjet janë gjëra konkrete dhe besoj është mënyra më e mirë se si dikujt nuk i predikojmë pse duhet të rrim fshat dhe pse duhet të furnizojë qytetin me ushqime, me blegtori, me produkte bujqësore, por i japim dhe një incentiv duke bërë rrugët si kryesore, si këto liçet, e bëjmë më të afërt tregun, e bëjmë më të afërt shkollën, më të afërt spitalin. Kryebashkiaku Velia ishte e pranishëm në përurimin e një investimi të tillë siç është taksi rrugor Shirt Pes Helmës. Gjithë zona e Shirt Pes Helmësit tani ka një unas që depërton fshatrat dhe lagjet kryesore të zonës për t'i lidhur me rrugën kryesore. Në këto kohë ku kemi një debat shumë të rëndësishëm për fshatin, Bashkia e Tiranës tashmë ka marrë vendimin. Pra ne në gjysmën e dytë të mandatit jemi fokusuar tek fshati. Velia i vlerësoi edhe një herë ndarjen e re administrative, sipas të cilit ishte mundësia e vetme që këto zona të fitonin vëmendjen e duhur. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Tetori është muaji për sensibilizimin e vajzave dhe grave për kancerin e gjirit. Një nga ato që e ka fituar këtë betejë është edhe një infermiere nga Elbasani. Kur u diagnostikua, ajo nuk kishte bërë asnjë kontroll edhe pse mbante të veshur bluzën e bardhë, por sot, një dekadë pasi e ka mundur sëmundjen, ka një apel për të gjitha vajzat dhe gratë e prekura. Natasha Hoxha është infermiere, por ajo kur nuk kishte bërë një kontroll gjiri, derisa një shoqe e saj u diagnostikua me tumor. Fatmirësisht nuk ishte tepër vonë për Natashën, por që të shpëtonte ju nënshtrua mastektomisë. Nuk isha asnjë lloj shqetësimi, thjesht mos më shoqja në punë, kontroll rutinë nga Mirakull dhe bëra kontroll rutinë. Vete ke doktoresha Adelina Mosreku dhe më thotë je për operacion. Natasha është shëruar krejtësisht, por edhe pse kanë kaluar 10 vite, ajo sërish e kujton me dhimbje atë kohë. Të një periudhë shumë e vështirë, që nuk ja uroj askujt që ta provoj ato momente. Fillim u trema shumë, fillova po liga porosit, kisha vajzën në Itali, thosha të kiqën mami çunit, kam thënë se çunin e kisha shumë të vogël. Për shkak të eksperiencës së saj, por dhe si personel shëndetësor, Natasha çdo ditë këshillon gratë të kryejnë kontrollet e duhura mjekësore. Në radhë të parë të bëhen zonjat e vetes, të bëjnë kontrollin vetë. Mos lejnë asnjë gjë në mëshirë të tjetrit, ose ti marri mendim ndaç burrit, ndaç pjesëtarëve të familjes, asnjëri duhet të vendosin vetë për jetën e vet, siç vendosa unë. Tash do ta bëj brenda javës dhe bëra brenda javës, dhe ja ku jam sot. Shërbimi i mamografisë në spitalin e Elbasanit ofrohet që nga viti 2010 dhe si në të gjithë vendin prej një viti tashmë është falas. Një sulm me makinë ndodhi në Londër duke shkaktuar disa të lënduar dhe panik. Mjeti goditi njerëzit që kalonin pranë Muzeut të Historisë së Natyrës. Disa persona u plagosën dhe një mashkull u arrestua pas një makinë goditi këmbësorët jashtë Muzeut të Historisë së Natyrës në perëndim të Londrës. Scotland Yard tha se të plagosurit kanë plagë të vogla si pasojë e incidentit që ndodhi në rrugën Exhibition. Në media sociale u publikuan foto dhe video të incidentit, dhe në një prej tyre shfaqet edhe ndalimi i drejtuesit të mjetit. Policia nuk ka dalë ende zyrtarisht me motivet e ngjarjes, por në Londrën e alarmuar nga sulme terroriste dhe një incident sado i vogël ngjall panik. Mediat britanike thonë se asnjë prej personave që kanë ndaluar drejtuesin e mjetit nuk është oficer policie, por bëhet fjalë për rojet e muzeut dhe kalimtar të rastit, diçka e konfirmuar edhe nga dëshmitarët okular. Në zonë veç policisë që tashmë ka izoluar disa rrugë gjenden edhe forcat antiterror.
që raportuan se situata është zgjidhur. Mediat vendase thonë se makina e zeze markës Toyota që shkaktoi incidentin ku u përfshin edhe disa makina të parkuara është një taksi e regjistruar. Sipas policisë, pista e një sulmi terrorist është ende e hapur, megjithëse ka raporte të pakonfirmuara se bëhet fjalë për një aksident të thjesht rrugor. Pavarësisht motivit, situata u bë mjaft alarmante, aq sa edhe kryeministria britanike Theresa May po mbahet e informuar për zhvillimet e saj.